Live from Tirana. Live from Tirana. Në këtë pjesë të dytë Live from Tirana na është bashkuar një mikesh, është Xhili. Ola la majola, mirë se erdhe. Përshëndetje, më ishte një rigjej edhe një herë, dhe... si asnjëherë tjetër, po me shumë energji verore kësaj here. Po me gjyra rozë dhe me shumë dashuri të madhe. Po, e vërtet, po gjë që do të thosha un tani se është një shprehje që iku papa me gushtin, po ta ktheja kështu. Nuk ka ikur. Po, po, po. Hyri gushti me flakën, se është periudha më e nxehtë, nëse keni vënë në përgjithsa lajmet lart e poshtë në të gjitha këto platformat e webeve që po diskutojnë për zjarret masive që kanë rënë nga Veriu deri në nga Vermoshin Konispol, edhe doja ta lidha me këtë shprehjen që hyri vapa me flakën dhe do iki pastaj hyri gushti me flakën dhe do iki vapa me gushti. E kupton? Okej. Tani meqense jemi në fillim të gushtit, si do të jetë puna për të gjitha shenjat? Bëjmë një kështu të për një përmbledhje dhe pastaj ndalemi te secila prej tyre. Po, duke qenë se ta fillojmë sikurse e thamë e perifrazon pak më para, hyri gushti me flakën dhe iku gushti me vapën, se kështu do bie në rim këto me një nga flakën para vapën. Duket se do bëj këngë të re kjo vajzë. Do rimoj. Kësaj ere, pavarësisht se jemi në këtë lloj situate të nxehtë vere, kësaj ere do kemi rikuperime, do jetë një sezon që duhet të reflektojmë dhe të rikuperojmë çfarë ne kemi bërë gabime. Pra, duke qenë se ka hyrë në datën 5 gusht, ka hyrë në datën do të hyjë më saktë. Se jemi në datën 2 gusht. Do hyjë Merkuri retrograde dhe do hyjë dhe do i luaj Fen kësaj here, si asnjë tjetër, që do të thotë që shumë planete do jenë për këto shenjat zodiakale dhe sigurisht që në disa prej këtyre shenjave do ndikohet më tepër në drejtimin e financave, në drejtimin e dashurisë, në drejtimin e një sipërmarrje, në drejtimin e një raporti marrëdhënior, dashurie qoftë kjo ose jo, po edhe familjar mbi të gjitha. Prandaj duhet të jemi shumë të kujdesshëm. Përveç faktit për sa po kuptoj unë ka një ndikim jo pozitiv. Prandaj thua duhet jemi të kujdesshëm. Po, sepse janë planetë në retrograd për shumë shenjat zodiakale dhe për këtë arsye do preken pak nga të gjithë. Po cilat janë ato shenja? Do ta shikojmë pak më vonë. Nuk e di, po ky viti paska qen viti retrograd. Ju duket juve po se retrograda vjen 2 deri në 3 maksimumi 4 herë, po më shumë nuk e kalon asnjëherë. Po 2 deri në 3 herë në vit ka retrograd. Dhe retrograda në një herë shërbejnë dhe për mirë, ja, dhe pozitive, në marrë dhe aspektit i këndërshmit pozitiv, sepse këtu kemi op, stopojmë dhe shikojmë çfarë ne kemi bërë mirë, çfarë ne kemi bërë kemi gabuar në disa drejtime që mund kemi marrë iniciativa të reja, të shpenguara pa e duash sikur se duhet dhe retrograda të bën ty të reflektosh tek mësimet që duhet ti mbash mend, sikur se ato që bëj dikur ti nënvizosh, nëse ti e ke bërë gabim, nuk do ta përsërisësh sepse, okay, gabimet janë pjesë e mësimeve të jetës, po çështja është që mos përsërisësh dy herë të njëjtin gabim. Çështja është të kuptojmë gabimet, se kanë ata që nuk i kuptojnë gabimet. Pikërisht, dhe duke qenë se në 5 gusht hyn Merkurin retrograd në shenjën e Virgjëreshës dhe do qëndrojë nga data 5 deri në datën 14 te Virgjëresha. 5-14. Po këto ditë mos dalë nga shtëpia. Ta kish derën edhe të presë të ikin retrograd. Jo, ti do dalësh, do flasësh, por pa marr vendime, pa u bër pjesë e këtyre planeve të shpenguara, pa marr iniciativa të reja, pa firmosur, pa dhënë kontrata, pa i dhënë fjalën dikujt që do ta bëjmë edhe në fund fare del që nuk të ndodh me finalizim të mirë sepse është fakti i energjisë të mbrapsht që ty të bën të tillë që të mos shkojmë me finalizim të mirë e gjithë situata që ti merr përsipër për ta ndarë me dikë tjetër dhe më vonë pastaj kalon në Luan nga data 15 deri në datën 29. Pra, ta kemi të pranishëm Merkurin retrograd gjatë gjithë kësaj këtij sezoni gusht të themi, gushti, më të nxehtit të verës. Dhe me qënë se jemi këtu, e nisim pak me shenjat, e nisim me dashin. Po, e nisim me dashin. Qëfar do ndodhi me dashin, me gjithë retrograd që do të ndodhi? Dashin duke qënë se ka qënë shumë i hapur, shumë altruist, shumë i dhënë pas shoqëris, ka ardhur koha momenti që t'i kthej fokusin tek vetja e vet, edhe tek atributet që ai do t'i shfaqë tek audienca dhe tek të gjithë njerëzit që unë vlej për këtë gjë, nuk jam vetëm këtu si shërbëtori juaj, t'ju jap krah, t'ju jap ndihmë, t'ju jap mend, sepse sot edhe mend kur t'i jep dikush, vlerësohet dhe paguhen fund fare selektorët në pra auditore sigurisht që paguhen për këtë gjë. Në fakt është një shprehje që thon mend nuk i han asgjën. Sot nuk vlen mendja apo nesër. Në këtë rast vlen. Po, vlen sigurisht. Edhe duhet të kthehet tek vetja e vet absolutisht dhe në këtë mënyrë mund të favorizoj veten e vet në shumë dimensionalitetin e vet financiar, në anë aspektin dashurisë, në aspektin shoqërisë. Pra, ideja është që mirë është
të di se me këtë andaj kohën dhe kujt jap prioritet më tepër në aspektin e dashit. Dhe doja të thosha diçka për dashin në paralajmërim, sepse nuk janë kot fjalë dhe Merkuri retrograd nuk vjen asnjëherë kot. Kujdes nga njerëzit toksik. Pra, ne kuptojmë nëpërmjet duhet shmangur se tërnojmë. Dhe shmangni njerëzit toksik dhe shkëlqenie. Do të shkojmë tani te Your Shine nga Baker Matt Fly Disco Butter. Vazhdojmë të jemi live edhe po flasim pak se si do të shkoj puna me shenjat e horoskopit gjatë muajit gusht dhe jemi tek Demi tani. Po, sigurisht e Demi dhe erdhi rava Demit më në fund. Që ti ketë të shkojnë gjërat mbarë dhe ti ketë mbarësi në të gjitha iniciativat që do marr këtë periudhë të sezon dhe këtë gusht të nxehtë të flakt. Sigurisht që Demit do t'i heci mbarë, po themi, në pjesën më të mirë të dashurisë. Pra, fokusi do të jetë dashuria edhe për të gjitha ato çifte që janë në një marrëdhënie aktualisht. Nuk kemi çfarë komentojmë se çdo gjë është pozitive, por ndërsa ata që janë single janë tentativ për të njohur dikë ose janë tentativ për të krijuar diçka të bukur, një fillim të ri. E vërtet, eksakt. Besoj që do të shkojnë mbarë, por nuk duhet shmangur as fakti që do të kemi kujtimi vigjilencë sepse kjo periudha tani e verë sigurisht që të jep kënaqësi më shumë të njohësh njerëzit më shumë për flirte, ngacmime sekondare, momente sa për gjëra serioze, po thua. Entuziaste, po dhe zakonisht edhe merren dhe s'merren konsiderat, po varet se si do të ngjisin, sepse çdo gjë tjetër për te çdo gjëje ekziston një lloj kimie që ti e kupton dhe nuk hap që vjen ai. Po, e di më ndjesin. E keni mësuar vërmendje dhe unë filloj fjalën e parë dhe ju përfundoni këtë rregull që jeni shumë vigjilent ekselent. Vazdoj me binjakët. Si do ta kenë gushtin binjakët? Binjakët si asnjëherë tjetër, pavarësisht se është Merkuri retrograd, kjo gjë nuk influencon dhe nuk i pengon fare. Dhe kam realisht shumë binjak që më pyesin po hose, shiko, kemi një popull ekzemplar të jashtëzakonshëm, shumë pozitiv që pavarësisht se thon hamba se nuk ka ndonjë gjë horoskopit madh për ta treguar, po ja më besoni, janë vigjilent do të më ekselent që ekzistojnë dhe e dëgjojnë Irita e vërtet edhe Kleja e dëgjojnë me shumë kurioziteti dhe në fund fare japin vlerësime të tyre osa bukur sa mirë. Dhe si këta shumë të tillë, kemi parë dhe DJ Wizy, në shumë herë që hosa më thot mua vazhdimisht sa është viktu të bëj. E përshëndesim Wizy. Edhe Artioni njëkohësisht që e ke patur të ftuar këtu edhe si do vëmë situata, sigurisht u Artioni. Kështu që hapni vesh mirë. O dëm bash ti asnjëherë tjetër dhe më besoni, po e them me të vërtetë, me bimë të plotë që muaj gusht është muaj për të marrë vendime për binjakët, vendime për shtatorin, tetorin dhe në vazhdimësi, për si në aspektin e projekteve, si në aspektin e dashurisë, se mund të dalin edhe dashuritë çka rrugës, kështu që mund të ngacmime. Tani janë të hapur për gjithë. Duhen parë për sytë katër se nis për flirt e përfundon në martesë, dhe kjo është gjë shumë e mirë. Si është shpreha, ferra ka plot manaferra, kështu që. Tani një gatë manafera do jetë me ëmbla, kështu që sigurisht që do takset për ta binjakët tanë që po e duam. Duket sigurisht do t'i kenë mirë punën binjakët. Tani shkojmë te gaforia? Gaforia sigurisht, po në këtë rast gaforia me shumë vuajt, me shumë peripecira e shkreta. Cajtë në hanash. Tani, po, e vërtet. Është e vërtet, ashtu është në e përshkrimi a gafore, se që në hanas, gjithë kohës, dhe në break dead, këshu, merë majtas, djatas, nuk e zënë drejtë. Ashtu e kapë rrymat. E studion në teritori në forën e vetë. Dhe do t'a vëshre, gafore jam bjull tani aktualisht një cikël vuajtjesh, dhe për gafore më shumë se sa dua të them që i mbyll realisht një cikël të vuajtjes në drejtimin e dashurisë, në drejtimin e aspekte financiare apo të marrëdhënieve toksike që ka patur me shoqërinë, domethënë kjo periudhë ka qenë periudha më bombastike që mund të ketë parë ndonjëherë në histori gaforia në drejtimin e shoqërisë. Kur flas drejtimin e shoqërisë, ka patur pra paskena, intriga, raporte, si ka pas shpinë të frikshme. Dhe kjo lloj gjëje do përfundoj si cikël dhe gaforia do rinis një etapë të re, të sigurt, por nuk flasim dot për gaforin aktualisht për shkëlqimin e saj. Tani, mbyllim ciklin. Do marri veten. Exact, do mbyllim të ciklin dhe do filloj të marri veten gradualisht. Ja, ja, iko. Ja, jeni ta, ja. Kështu është kur e thosh nga ka shumë gafore në jetë. Shkojmë tek Luani. Tani, Luani, duke qenë se jemi aktualisht në muajin e ditëlindjeve të Luanërve, në gjininë e shumë. Dhe Luaneshave. Luaneshave. Luanët duhet të kenë kujdes sepse ndonjëherë kur marrin iniciativa të parakoshme, të shpenguara, të vrrullshme, të nxituara impulsive kështu, dhe ndonjëherë huq. Po në këtë rast
unë mendoj që është periudha për të reflektuar, dhe për të rishikuar dhe një herë ku kanë bërë gabime dhe ku duhet të përmirësojnë situatat e tyre, sepse vazhdimi i kësaj periudhe do t'i shkojë për pozitivisht, absolutisht, por në aspektin e dashurisë kam përshtypjen që Luanët do ndjejnë më shumë dashurinë se çdo shënjoroskopi tjetër. Lumata. Do të çmendem fare. Dhe meqense jemi këtu tek çmenduria e Luanit, shkojmë tek Loka. Ai sa bukur e lidhet me Jerinda. Qicho Marolla ishin duke dëgjuar tani dhe ne sigurisht atë energjinë e këngës do ta ruajmë sepse në studio jemi duke folur për horoskopin. Ne jemi tek Virgjë Resha. Tani këtu jepi drejtim. Tani në këtë sezon, në këtë moment, Virgjë Reshat janë duke seleksionuar ngjarjet e jetës së tyre. Pra janë duke ndar në një peshore se vendos arsyesë që duken pak më samër. Ata sa shohin po. Ska di se e përcjellën me zë. Sigurt. Edhe në këtë moment janë në një peshore duke ndarë të mira dhe të këqija që kanë bërë gjatë këtij rrugëtimi, sepse pak sigurisht që do shkojmë, do kalojmë këtë periudhë dhe do bëjmë pak më serioz. Në këtë moment Virgjëresha është në atë momentin e vet për të për të marrë më të mira tek kësaj periudhe, për të reflektuar ashtu sikur se duhet dhe në fund fare të mbledh gjithë rrugëtimin, nga gjithë rrugëtimi që ka bërë deri tani nga janari deri në gusht, më të mira tek kësaj gjithë kësaj kohe që po flasim. Dhe ti më shoj faktin që nëse për shembull ka ndërmarr një projekt përsipër dhe duhet ta çoj deri në fund, duhet vazhdo i të synoj dhe ti më shoj faktit që objektivat që i vë Virgjëresha vetes vet nuk i bën asnjë shenjë tjetër. Mos u vi, mos ken kështu xhelozia të mbetje, por janë organizatorët më të mirë që ekzistojnë në mënyrë që si punojnë sistematikisht dhe me pasion mbi atë që marrin përsipër për ta marrë nga fillimi dhe për ta çuar deri në fund. Dhe në këtë mënyrë juve do kuptoni që sa mirë që ndonjëherë Merkuri kthehet retrograd, sepse kështu na jep kohë për të stopuar dhe për të vlerësuar, për reflektuar për të parë që çfarë ke bër gabim, çfarë ke bër mirë dhe ku duhet të mëshoj më shumë më faktit që duhet vazhdoj kështu sikur të kam nisur rrugtim. Për të rivendosur gollat e rinj, qëllimet e reja. Po, e vërtet, po, gollat e rinj edhe një goll sa të që janë zakonisht edhe kjo gjë do ta bëj Virgon të ndihet shumë rehat dhe të ndihet i sigurt në hapa që do të hedhi pak më vonë. Dhe kemi një rrugëtim po të mirëfill, të sigurt dhe të qëndrueshëm dhe shumë të mirë. Të shëndetshëm flasim si në raportet ndërnjerëzore, sigurisht, raportet flasim në një kolektivin e grupit të punës, në familje, në aspektin dashurisë tu kemi pak kleçke, kemi pak gricje sepse nuk zëllon gjithandej horoskopi për gjitha shenjat, po, dhe do ketë dhënë mirë vetë. Nuk i ke fërkuar mirë gjërat. Në këtë moment Klej duhet t'i japi fokus drejtimit të karrierës, mendoj, jo vetëm Klej, por shumë nga Virgjëresha, Virgot që ekzistojnë aktualisht dhe në aspektin dashurisë për ata që janë martuar, janë okay dhe janë stabilizuar dhe janë janë shumë mirë për të marrë iniciativa për plane familjare, për të shtuar, flasim në familje për të bërë një fole të bukur shumë të këndshme, ndërsa për ju që jeni single mendoj që është koha më e volitshme për të marrë më të mirat e kësaj periudhe në drejtimin e karrierës. Por para peshorja, se s'kemi shumë kohë. Edhe përpara, kishim shkuar. Po punove do fitosh, është logjike. Është logjike. Do shkojnë në sinkron, është vërtet apo? Sigurisht do shkojnë në sinkron, s'ka ku të shkojë tjetër. Nëse ti merr përsipër të bësh një karrierë të suksesshme, të mundohesh për të qenë ashtu i suksesshëm, se sigurisht nuk ka perfeksionizëm. Asnjëherë në këtë mënyrë ti kupton që vlen më shumë karriera paraprakisht sa pjesa emocionale toma. Që do të pak në backstage moment në 4 minuta, kështu që duhet i prekim të gjitha shenjat. Peshorja, po. Vëmendja peshorës, domethënë në këtë moment në peshorës dua të them që pavarësisht se peshorët janë lodhur me vëmendje gjatë kohës, gjatë vitit, momenti është që duhet të kenë atë parasysh që okay, nuk duan të jenë në backstage, por do t'i gjurmoj fatmirësisht apo fatkeqësisht peshorët vëmendja, sepse janë të tilla dhe kanë qenë të tilla lider dhe në këtë mënyrë dashur pa dashur do jenë në qendër të mundjes në çfarëdo lloj aspekti qoftë kjo. Do thosha që do kenë shumë liri shpirtërore në këtë moment dhe financiare. Peshorët do jenë shumë të influencuara pozitivisht nga, sikur kemi thënë, nga Krepi, që më fal, nga Binjaku që është shenja e ajrit dhe nga sigurisht peshorja shenja e ajrit dhe s'po vjen tani një shenja e ajrit tjetër që janë tre që influencojnë. Peshore, Binjak dhe më ndihmoni? Dhe ju që dini dhe bëni. Kuic. Dhe ujor. Ujori. Ujori që do
në fund fare të Ujorit, hajtë se po e përmendim tani paraprakisht, që mos kemi shumë kohë për të marrë Ujorit në veçanti. Ujorit do shkëlqej si asnjë tjetër me rastin sepse influencoi duke qenë se tham që ky vit i 2025 është viti i binjakëve. Binjakët tani ju japin japin energji pozitive edhe peshorës, edhe Ujorit. Kështu që do gëzojnë të gjitha këto tre shenja, do jenë kryefjala ose themi esenca e çdo gjëje që mbizotëron aktualisht në horoskop. Tani 2024, se na çon 2025. Po, bëjmë kati për marshin e 2025. Do ndodhin gjitha këto dhe do reflektohet edhe për gjatë tjetër. Po, flasim për perspektivën vazhdimsi. Akrepi, fokusi është puna dhe jeta personale. Në këtë moment, si asnjëherë tjetër, akrepu duhet të fokusohen tek vetja e tyre. Dhe raporti pastaj që ndonjëherë u intereson dhe akrepve tek e fundi se njerëz me shpirt me pasion janë, jeta dashurore sigurisht do të jetë ekuilibër dhe kjo që do të ndihmojë akrepun që të kenë një mbarvajtje shumë të mirë mendore, emocionale dhe shpirtërore në drejtimin e karrierës. Në rregull jemi me akrepin? Në rregull. Okej. Me kohë. Shigjetare. Tani jeta e shigjetarëve për ata që janë në çift është pak kaotike, pra ata që janë konsoliduar flasim në çift. Ndërsa për të gjithë ata shigjetarës që janë tazë, mos tazë fejesa, të martojmë, mos martojmë me të, ta që janë tabëj, mos tabëj, këta sigurisht që janë, mua më kam befastuar se do marrin inisiativa në drejtimin e lidhjeve të dashurisë. Pra, flasim që do jenë të sigurt për të marrë një vendimarrje në jetën e tyre në drejtimin e një lidhjeje serioze të konsoliduar, sikur është fejesa ose martesa. Kështu që shigjetarët kësaj here i kemi kështu me hapat më dhënë. Të çuditshëm, po me hapat më dhënë galopant. Si gjetë në vendin e tyre. Më në fund se kishim gjithë vitin që i themi, s'po gjendë shigjeta ku e kishte. Fluturuar. Po, përcjapot janë në lëvizje gjithkohës, janë duke rendur drejt parave, sikurse kanë për detyrë edhe për zakon që të punojnë gjatë gjithkohës. Në fund të këtij muaji do gjejnë pashë dhe besoj që janë duke shijuar pak me shkëputje të periudhën e verës, jo të manë si kurse duhet. Janë në rend të punës, pasi të mbaroj gushti, atër fillojnë dhe dalin sken këta që bëjnë në pushime, një atër ditë pushime, se nuk i ka shumë qejtë bërëcja po të pushime të me thënë vërtetë, në? Kështu që ata bëjnë pak e sakt, pushime luksi në thonjë za i thënë, në dalin në gjejnë abitatin e tyre për të kënaqur dhe këta si gjithë tjerët. Po dashuria për bërcjapin si do të jetë gjatë gushtit? Më besoni që dashuria për bërcjapin si asnjëherë ka qenë me flirte, me ngacmime, domethënë të çuditshme, që nuk është për natyrë të bërcjapit të ke fluj dhe mua kjo më ka çuditur, por që kam përshtypjen që do rikthehen tek ajo që kanë lënë dikur se nuk gjejnë më mirë se dhe në fund fare në është për seksi maskull dhe femre, njëta gjë kjo. Është peshqit. Edhe Ujorin e zauruam, do shkëlqej si asnjëherë tjetër Ujori, absolutisht, do që do t'ja provohet, ndërsa te peshqit të kenë kujdes marrëdhëniet familjare dhe me financat janë mirë. Për ata që janë single pastaj, duhet të presin dhe pak të shkëlqejnë ashtu sikur se duhet për të finalizuar gjërat e tyre me kujdes në drejtimin e flasim gjithmonë kur flas për dashurinë, ki parasysh që ato vajzat peshqe ose djem peshq kanë ndërtuar një marrëdhënie dhe do ta çojnë me sukses drejt finalizimit, një hap më tutje, një hap pozitiv për ta konsoliduar si raport dashurie dhe për të kurorzuar në fund-fundi se ky është qëllimi, po përveç anës financiare do të ishte rëndësia e dashurisë në mes. Ne të falenderojmë dashurisë, që kemi mbaruar rekord. E kemi mbaruar. Të uroj një ditë të bukur edhe pushime të mbarë. Faleminderit shumë edhe për juve, suksese këtë vit edhe pushime të mbarë të gëzuara për gjithë shqiptarët që këndovan. Faleminderit. Ne shkojmë në publicitet.